mos Mosaroni të nëndisht një në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe. Nuk do t'ju bjerë as një fije floku, jasi të përgatis një recetën bio që ndalon rënjën e flokut. Kur shojmë se flokut po nabijen në tokë, të gjithë së rënja e 50 dhe në 100 fijeve floku në ditë është normale, por mund të ketë një problem nëse shikoni se po nëmbisni më shumë, që të mos bini prej marketingut të shampove apo produkteve të tjera, shumë të kushtueshme të cilat premtojnë flok të bukur e të dendur, ne të ty rekomandojmë diçka tjetër. Maska që do t'ju tregojmë është 100% naturale për t'i bërë ata sa më të plot, për të ndalur rënjën e flokve dhe për të përmirësuar shëndetin e tyre. Nësë aplikoni një herë në jafë këtë mask, mund t'ju sigurojmë gjithë përfitimet që përmendëm më lartë për të cilën do t'ju nevojitet janë një vez me satare, një banane me satare, një luk gjele mjalt, gjysëm gote birë, mënyra e përgatitjes, në një blender vendosim të gjithë për bërësit të bashku, diri sa të marrim një masë konsistente dhe i miksoj mirë mirë të gjithë për masën e përfituar në mënyrë që për e maskës të përthiten maksimalisht nga skalpi, e aplikojmë në flok të pastër dhe skalp jo të ndyrshëm. Presim për një ose dy orë duke vendosur një kaput shdushi gjatë kësaj kohe. Pas këti procesi, lani flokët me ujë. Për bërësit e maskës, bashkëpunojmë për të parandaluar këputjen dhe rënjën e tyre, për të fuqizuar rënjët e flokëve, por edhe për të stimuluar flokët e rinjë. Mjalti përmban vitamina dhe minerale që stimulojnë rritjen e flokut dhe riparojnë flokët e dëmtuar. Banania fuqizon sektorët e dëmtuar të flokëve, kurse birra luan shumë mirë rolin e balsamit, pasi stimulon rritjen e flokëve, fal për që ajo përmban. Veza sigurisht është përbërësi më yll në këtë mask, e cila përmban proteina të një cilësie shumë të lartë. Këto proteina sigurojnë flokë të shëndetshëm dhe stimulojnë rritjen. Mos arroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe.